Libri i Psalmeve. Psalmi 90. Ai që banon në mbrojtjen e të shumë lartit, do të prehet në strehën e Perëndisë së qiellit. Do t'i them Zotit, ti je mbrojtësi im dhe streha im, Perëndia im, dhe tek ti do të shpresoj. Se ai do të shliroj nga laku I gjahtarve dhe nga rrethanat e turbullta. Do të të mbuloj me pendët e ti dhe nën krahët e ti, mbrojti do të gjesh. E vërteta e ti do të të rrethoj si armë mbrojtjeje. Nuk do të trëmbësh frikës së natës, as shigjetës që fluturon ditën, as gjë që vjen rrotull në prerësirë, as në një rast të papritur dhe të lig në mesditë. 1000 do të bie në brinjët e tua, dhe 10000 në të djathën tënde, por ty s'do të godasin. Veç, do të sodisësh me sytë e tu dhe do të shohësh pagimin e mëkatarve. Se ti, o Zot, je shpresa ime, të shumë lartin vure për mbështetjen tënde. Asnjë e keqe nuk do të të ndodhë, as kamzhik nuk do të prek tendën tënde. Se do t'i urdhëroj ëngjit e tij për ty të të ruajnë në të gjithë udhët e tua. Në duar do të të mbajnë që këmba jote të mos prek asnjë gur. Do të ecësh mbi në përk e mbi luan, do të shkelësh mbi luanin dhe dragojn, sepse pati shpres të kun. Dhe unë do të atëshliroj, do të mbroj atë se njohu emrin tim. Do të më tharas dhe do të adëgjoj. Në shtrëngim do të jem me të, do të atëshliroj e do të lavdëroj. Me jetë gjatë do të ambush atë dhe do t'i tregoj ati shpëtimin tim. Psalmi 91. Është mirë të lavdërosh Zotin dhe t'i psalësh emrit tënd, o I shumë lartë. Për dëllimin tënd të shpallësh në mëngjes dhe të vërtetën tënde çdo natë. Me psaltir 10 kordësh me ode në kitarë. Se ti, o Zot, më të freve me veprën tënde dhe do të ngazëllohem me veprat e duarve të tua. Sa madhështore janë veprat e tua, o Zot, mendimet e tua janë pafundësisht të thella. Njeriu I pamend nuk do t'i njohë, dhe I mari këtë nuk do t'i kuptoj. Se të pabesët mbinë por si bari, edhe ata që bëjnë paudhësi u thyen, që të shkatrojnë në jetë jetës. Dhe ti, o Zot, je për jetë shumë I lartë. Se ja armishtet tu, o Zot, dhe ja armishtet tu do të zhduken, dhe gjitha ta që bëjmë paullësi do të shpërndahen, dhe do të lartësohet balli im si I monocerontit, dhe pleqëria ime do të lyhet me vaj të ri, dhe syri im pa me kënaqësi armishtet e mi, dhe ju, o veshët e mi, dëgjoni ata që ngritën kundër meje e që mendojnë drevira. I drejti do të lulëzoj si palma dhe do të shtohet si kedër në Liban. Ata që mbollën në shtëpinë e Zotit do të lulëzoj në oborët e Perëndisë son dhe do të shtohen në pleqëri të thellë e do të jenë plot fuqi që të lajmërojnë se Zoti
Perëndia hyn është I drejtë dhe padrejtësi nuk ka tek ai. Psalmi 92. Zoti mbretëroi me hi e shi është veshur. Zoti është veshur dhe ngjeshur me fuqi. Dhe prandaj forcoi botën e cila nuk do të tundet. Froni yt është gati që në krye, ti je që për para jetës. Lumenjt ngritën o Zot, lumenjt ngritën zërin e tyre, lumenjt do të buqasin me valën e tyre, me zërat e ujrave të shumt. Të mrekullueshëm janë tallazet e detit, Zoti është I çuditshëm në më të lartat. Dëshmitë tua janë krejtë të vërteta. Shenjtëria ka hije në shtëpinë tënde, o Zot, për gjithë ditët. Psalmi 93. Zoti është Perëndi hakmarrësh. Perëndi hakmarrësh u shfaq. Ngriu lart o gjykatës I tokës. Jepu burravecëve shpagim. Deri kur mëkatarët o Zot? Deri kur mëkatarët do të mburren? Do të thonë e do të flasin pa drejtësi. Do të flasin të gjithë ata që bëjnë pa udhësinë. E poshtruan popullin tënd o Zot, dhe munduan trashëgimin tënd. Vranëve jush edhe jetim, edhe të huaj vranë, dhe thanë, Zoti s'do të shoh, as do të na kuptoj Perëndia Jakovit. Vini mend ju të marrët e popullit dhe ju budallënj, bëuni të urtë ndonjëherë. Ai që mbolli veshin, a nuk do të dëgjoj? Ai që bëri syrin, a nuk do të shikoj? Ai që mëson kombet, a nuk do të qortoj? Ai që njohjen I mëson njeriut, Zoti I njeh mendimet e njerëzve se janë të kota. Lum njeriu që ti e mëson o Zot, dhe e mëson me ligjin tëndë. Që ta qetësosh atë nga dita e ligë derisa gropa të hapet për mëkatarin. Se Zoti, tej nuk do ta hedh popullin e vet, dhe trashëgimin e tij nuk do ta braktis. Se gjyqi do të kthehet në bazë të drejtësisë dhe gjithë zemërdrejtët do ta ndjekin pas. Kush do të ngrihet për mua kundër drevarakëve ose mua? Kush do të më ndodhet pranë kundër atyre që bëjnë pa udhësi? Sikur Zoti të mos më ndihmonte, në këtë çast shpirti im do të rrinte në vendin e hadhit. Kur thosha, këmba ime do të rrshjas, për dëllimi yt o Zot më ndihmonte. Kur dhimbje të shumta kisha në zemrën time, goshëllimet e tua e gëzuan shpirtin tim. Mos qoftë me ty from pa udhësie, që kryon shtypje në emër të ligjit. Do të gjuajnë kundër shpirtit të të drejtit dhe do të dënojnë gjak të pafajshëm. Dhe mu bës tre, Zoti, dhe Perëndia im ndihmës I shpresësime. Dhe Zoti do t'i shpaguaj për pa udhësinë e tyre dhe do t'i shkatroj me vetë të keqen e tyre. Dhe si pas ligësisë të tyre, do t'i zhduk Zoti, Perëndi.
Psalmi 94. Ejani të ngazëllojmi me Zotin, të brorasim për Perëndin e shpëtimit ton, të dalim fytyrës së tij për para me lavdërime, dhe të brorasim për të me psalme, se Perëndia është Zoti madh, dhe mbreti madh mbi gjithë dhenë, se në duart e ti janë kufijtë e tokës, dhe lartësitë e maleve të tijat janë. Se i ti është deti dhe ai e bëri, dhe duart e ti e krijuan tokën. Dhe janë i ti falemi, e ti bijem ndër këmp, dhe të vajtojmë për para Zotit që na krijoi. Se ai është Perëndia ynë, dhe ne jemi populli që ai kullot, dhe dhend e dorës së ti. Sot, zërin e ti ne dëgjofshi, zemra tuaja mos ja shpërsoni si në kulm të hidhërimit në ditën e ngasjes në shkretëtir. Kur etri tuaj më ngacmuan, më provuan dhe pan veprat e mia. 40 vjet unë e verita me atë brez dhe thash. Këta gjithnjë janë me zemër të humbur, dhe këta nuk i njohën udhët e mia. Prandaj u betova në zemërimin tim, se s'do të hynë në prehjen time. Psalmi 95. Këndojni Zotit këngë të re, këndojni Zotit gjithë toka, këndojni Zotit, bekoni emrin e ti, lajmëroni nga dita në ditë shpëtimin e ti. Tregoni lavdin e ti ndër kombet dhe mrekullit e ti ndër popujt. Se Zoti është i madh dhe i fort, i lavdërueshëm, i frikshëm dhe mbi gjithë hynit. Se gjithë hynit e kombeve janë demon dhe Zoti i bëri qejt. Lavdi e bukuri janë para ti, shenjtëri e madhështi janë shenjtërorin e ti. Sillini Zotit o fiset të kombeve, sillini Zotit lavdi dhe nder, sillini Zotit lavdi në emrit të ti, sillini therore dhe hyni në oborret e ti. Faluni para Zotit në oborrin e ti të shenjt, le të dridhet faqa e ti e gjithë toka. U thoni kombeve se Zoti mbretëroi dhe se vërtet ngriti botën e cila nuk do të tundet, me drejtësi do t'i gjykoj popujt. Le të ngazëllohen qejt dhe toka le të ngazëllohet, le të tundet deti dhe çfarë përmban ai. Le të gëzojnë fushat dhe gjithë sa janë në to. Atëherë gjithë drurët e pyllit do të ngazëllohen para Zotit. Se vjen që të gjykoj tokën, me drejtësi do të gjykoj botën, edhe popujt sipas të vërtetës së vetë. Dëgjuat lexim nga libri i psalmeve.